Në një kohë kur çdo ditë më tepër diskutohet për rritjen e çmimit të energjisë, kursimi i saj dhe shfrytëzimi i burimeve të energjive të rinovueshme, ka qenë projekti ndërkufitar Shqiprima që doni i prezantuar në Korçë. Projekti synon studimin e zonave ndërkufitare për investime në prodhimin e energjisë rinovueshme nëpërmjet paneleve diellore dhe mullinjve të erës. Në bazë të një studimi paraprak, Korça i ka të gjitha kushtet për realizimin e tij. Përdorimi më eficient e energjisë i drejtohet të gjithë atyre që përdorin energjinë elektrike për nevojat e tyre utilitare dhe shpenzojnë një sasi energjie. Ka rëndësi sa është niveli i konsumit për duke krahasuar. E rëndësishme është që ai nivel jetese, ai nivel konsumi që ata përdorin të përdorin në mënyrë eficiente. Projekti financohet nga fondet IPA të Bashkimit Evropian dhe ka disa objektiva specifike ku primare mbeten përmirësimi kushteve të jetesës, punës, reduktimi varfërisë energjetike dhe ulja e ndotjes së karbonit. Pas takimeve prezantuese të projektit do nisin anketimet në terren.